në jemi në shërbim të përgjigjeve ku askushtu këtë të në telefonoj. Po, ti kanë të drejtë. Si do, është ta telefoni është prishur. Oh, jo, telefoni mori fund. E, po, është këputur për gjithmonë linja. A, po, unë po ikë në shtëpi. Prit pak, Donald, ne duhet të shkojmë në kompaninë e linjës telefonike. Është e rëndësishme, Donald. Ah, jo, bëva vej. Për shërbim, shtyp një butonin e kuq. Për shëndetje. Ç'kemi? Ne kemi një problem, telefonat tanë. Mirë se erdhët. Ju lutem shtypni butonin 1 në tastier tani. Faleminderit. Tani shtypni 4. Pasi të keni shtypur butonin 4, ju duhet të shtypni menjëherë butonin 2, shtypni butonin 2 tani. Urime, tani shtypni butonin 2, ju lutem shtypeni sërish. Butoni 2 është shtypur 2 herë. Kjo do të thotë që janë anuluar të gjitha shtypjet e butonave. Mirupafshim. Hey, ti më the që do shtypja 2 herë. Ç'ka mundësi? Ma lër mua ta bëj këtë. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Ju lutem shtypni tani butonin 1 në panel. Faleminderit, tani shtypni 4. Lejtë provon. Urime, që ju deshe të paguanit faturën. Ja ku e ke sërish faturën. Donald, po prish linjën telefonike të kompanisë! Ne nuk mund të shtypi me shumë butona! Për shëndetje, ju lutem shtypni tani butonin 1. Hej, aj po flezi telefoni kompanisë! Le ta shtypi butonin e ti! Për klientët, të shkojnë në derë në anës e majtë. Tani do të na çojë diku, le të shkojmë miq! Për pyetje rreth shërbimit tuaj, shkoni në derën C. Ima klu, mala de la bola, për të dëgjuar këtë mesazh në gjuhën që doni, shkoni në dhomën E. Na vjen keq, por dhoma E është i padisponueshëm për shërbim, shkoni në dhomën B. Mirë se erdhët në dhomën B. Të ndisht një udhëzime të shkruara në mur për para jush. Nuk e shohim dot. Koha juaj mbaron. Faleminderit që vizituat kompaninë telefonike. A, unë bëve gojen. Nëse vërtet dëshironi të më përplasni, mund të shtypni më shumë. Faleminderit. E, animiq, unë gjeta një mënyrë këtu brënda. Ky vend duhet të ishte mbushur me veshkues. Asnjëri nuk është këtu. Këtu nuk ka asgjë. E dim që nuk ka asnjë. Unë e di që vetëm të gjithë janë. E po, unë nuk di asgjë për asnjë. E po, asnjëri nuk është këtu. Kjo do të thotë që dhe ne jemi askush këtu. Jo, ne jemi dikush. Ah, pra dikush është këtu. Po. Përse ata do të na ndihmojnë? Ne jemi dikush. Ai, ti, unë. Atëherë më ndihmo, shikoj atë telefon të mbaruar. Jo. Po, është, nuk të kujtohet? Nuk të ndihmoj dot. E po çfarë po bën këtu? Po mundon të gjej një ndihmë. Nuk më pëlqen të ta them ty Miki, por dikush më tha që këtë nuk ka asnjë njeri. Por ti, unë, harroj fare. E po besoj se ky është fiks në telefonin dur. Tani shikojeni të gjithë këto telefona. Kjo linjë është e prerë. Linjë ujë. Linjë buke. Linjë ajrosëse. Linjë për flokët. Linjë shpëtimi. Linjë egër. Linjë ajrore. Linjë zjarri. Linjë ati. E po qëfar i dhe është kjo? Oh,
duket Donaldi është e mumje. Mirë pra miq, prisin tani derisa telefoni të bëjë zile. Mendoj që është për ty. Jo, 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 kjo është e gjitha për ju. E prekupshova, pra. Të mos e bëj asnjë, pra, apo jo? E marrë vetë.